Qeveria shqiptare ka vendosur në dispozicion shumën për gjithë paketën e rimbursimit. Ndërkohë që deri më tani, sipas mjekut të familjes dhe sipas terapive të përshkruara nga mjeku i familjes, janë dhënë pra mbi 7500 receta, të cilat i kanë përfituar mësues. Nga 10000 që janë pritur. Zonja Vokshi, mësuesit janë qytetarë. Dhe kur shkohet pranë mjekut familjes, nuk e dini nëse ju keni qenë ndonjëherë tek mjeku familjes, me siguri nuk e dini sistemin shëndetësor publik dhe prandaj jeni e paqartë edhe kur flisni për shëndetësinë. Për sa i përket mjekut familjes, mjeku i familjes, sa rëndë që jeni. Jeni shumë rëndë. Më thuaj sa mësues sepse keni bërë deklaratë që mësuesit do kishin linja më vete, trajtim më vete, procedurë më vete. Keni thënë keni bërë deklarat. Mësuesit para fillimit të vitit shkollor të kaluar. Jo, duhet të kërkoni ndjesë për qytetarët se nuk kanë votuar për të qenë për të pasur njëri do trajtohen si kategori e veçantë. Keni thënë ju keni bërë deklarat. Mësuesit janë prioriteti. Do keni telefonin vetë, procedurën vetë, mënyra trajtimit vetë. Mësuesit janë trajtuar. Këtë më thuaj. Mësuesit janë patjetër si kjo pandemi. Edhe një herë, janë mësuesit janë kategori e veçantë, janë heronj, sepse po japin më po bëjnë më simdhënie në kushtet më të vështira. E din mësuesit se sa janë mësuar si heronj. Dhe unë pastaj pyes më asnjë pyetje. Lëre tani të lutem. Pse mësuesit paguhen me raport 80% dhe jo 100% dhe pse surimbursohen? S'ka asnjë mësues që kanë rimbursuar. E para një herë të lutem, juve nuk lini të komunikosh dhe nuk lini as të informosh dhe as dhe nuk keni as mirësinë të dëgjoni. Pa tjetër që ju mund mos ju pëlqejnë këtu përgjigjet e mia dhe keni gjithë drejtën mos ju pëlqejnë. Por keni po përgjigjur për sa mësues edhe vazhdojmë të pyetja tjetër. Ja, se sa qytetarë janë trajtuar nga paketa që qeveria ka miratuar dhe që shkon në ndihmë të qytetarëve për sa i përket trajtimeve të formës lehtë dhe ato të moderuar. Për sa i përket profesioneve të cilët janë mbështetur pra nga paketa, ne jemi duke bërë një ndarje të gjithë profesioneve, duke qënë se mësuesit janë trajtuar në funksion të protokollit mjekimit, ashtu si kur se janë trajtuar të gjithë qytetarët, pa tjetër të barabart, në raport me protokollin që jep mjeku i familjes. Ashtë kurse për sa i përket... Pra, keni mashtruar kur keni thënë që janë kategorie veçantë. Po, pa tjetër që janë kategorie veçantë. Pozicion kanë pra. Ka për të mashtruar. Pozicion kanë pra se si keni nuk i keni parë, si jeni kujdesur. Ato bëjnë djapin mësim. Ato bëjnë djapin mësim. Të parët janë vaksinuar mbas mjekëve. Si që kanë kategorie veçantë. Po ku t'ja thua këto moj zonjë? Po çfarë po thua kështu? Po çfarë po thua kështu? Po si mendon që mund të flasësh kështu? Po si i ofendon mësuesit kështu? Po pse i ofendon mësuesit kështu? Po kush ka thonë që nuk janë? Edhe kush po të thot, mësuesit janë grup risku dhe në strategjinë dhe në planin tonë. Kush më e di? Ai kuptove tani se më thon grup risku. Ai bravo, bravo, shumë mirë. Shiqyr. Po patjetër po. Po nuk do të dëgjoj. Tani zëvendës ministra po është këtu e arsimit për t'ju shpjeguar dhe për t'ju thonë si janë paguar mësuesit në kohë pandemie. Dhe më raporton që janë paguar 80% pagesa. 80% e raportit. Me Covid 80% nuk do rimbursohen. Është paguar, po. Jo, më është që nga me Covid e pa Covid. Covid jo është Covid. Si paguar me 80% i mësusin, janë tani që flasim. Ka mesajin nga një mësuese, nga komunat e Tiranës, është gjithë familja me Covid. Paguajt me 80% dhe nuk përbalon do të asë një kur. Atërë, shfarë e mësusit? Atërë. Po më thotë në po më thotë të asë. Tani, zonja kretara, më raporton. Po. Po, ndoshta nga që jam me maskë dhe praktikisht për t'ju mbrojtur ju gjithmonë. Akoma më mirë. Po. Po, zonja ministre, vazhdoni. Po. A mamose s'ka vënë një